Hithra, hudhra, limon, sallata e shëndetit të mirë. Ngrënia e ushqimeve të stinës është një mënyrë e mirë për të qenë në harmoni me natyrën dhe për të qenë të shëndetshëm. Ekspertët e kanë cilësuar hithrën si qumësht i gjelbërt i natyrës, sepse ushqen dhe mbron organizmin. Në mjekësinë tradicionale aziatike dhe jo vetëm, besohet se ushqimi është në fakt një ilaç për trupin dhe trurin. Gjithmonë është koha për të përqendruar tek shëndeti i mëlçisë dhe tëmthit dhe për të konsumuar ushqime që pastrojnë ushqejin dhe gjallërojnë këto organe. Hithra është një prej këtyre ushqimeve që i bën mirë këto funksione. Ajo është e pasur me vitamin B, A, C, D dhe K. Ne po ju japim disa receta interesante për ta përfshirë hithrën në gatimet tuaja. Sallatë me hithra, limon, hudhër. Përbërësit: 100 gram hithër, 1 thelp hudhre, 5 gjethe menteje ose nenexhiku, gjalp ose vaj ulliri, krip dhe piper, lëngu i një gjysmë limoni jeshil. Përgatitja: lajni hithrat me kujdes në një enë dhe më pas kavërdisini me gjalp ose vaj ulliri në temperaturë mesatare. Shtoni hudhrën dhe prisni derisa lëngu i lëshuar të avulloj. Përpiquni të mos i përzieni hithrat shumë me lugë dhe mundohuni që t'i trazoni duke tundur tiganin. Pas 5 minutash, hiqeni tiganin nga zjarri dhe hithrat vendosini në pjatë. Shtoni lëngun e limonit jeshil, kripën, piperin dhe vaj ulliri. Kjo sallat shkon shumë mirë me gatimet me mish, por edhe më vete. Receta tjetër: hithra me uthull molle. Përbërësit: hithër, në këtë recet hithra preferohet e thatë, dhe uthull molle. Ullëzimet: mbushni çerekun e një kavanozi qelqi me hithra, shtoni në të uthull molle derisa hithra të jenë mbuluar plotësisht. Mbylleni kapakun dhe kavanozin ruajeni në një vend të errët për 3-6 javë. Her pas here tundeni kavanozin dhe kontrollojeni nëse ka nevojë të shtoni më shumë uthull, sepse hithra e përthith atë. Më pas, kullojeni dhe ruajeni në një vend të freskët dhe në errësirë. Uthulla me hithër kombinohet shumë mirë në gatime me barishtet dhe perimet e gjelbërta. Nëse dëshironi, mund ta kombinoni dhe me borzilok, nenexhik, limon dhe vaj ulliri. Është tepër e shëndetshme për njeriu.